Ne jemi rikthyer tashmë në studio dhe do të shkojmë në një lidhje me Skype me psikologën klinike psikoterapeutin Adelina Pietra. Adelina, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirë, shikoj që ke shkuar në klinik apo je në shtëpi po ke një zyrë të improvisuar? E kam afër klinikën me shtëpi, kështu që jam okay. Okay, kjo është një gjë shumë e mirë. Si po shkon izolimi? Si po shkon përgjithsi apo si po shkon për mua? Po ti personalisht dhe pastaj kalojmë tek njerëzit e tjerë, tek pjesa tjetër. Unë jam akoma në punë sepse tashmë prej vitesh aplikoj dhe online therapy, terapinë online dhe kështu nuk kam pasur kohë pushimi as në këtë periudhë. E kuptoj. Mirë, te nga komunikimet online që ke pasur me qytetarë të ndryshëm, si duket kjo situatë? Si po e përballon njerëzit këtë situatë? Sigurisht që tani tensioni ka arritur kulmin, pra janë shtuar tensionimet e njerëzit, po përjetojnë një fazë humbjeje pikëllimi, sepse është humbje e lirisë këtë moment, që janë në këtë fazë të përjetimeve të emocionave negative, të nervozizmit, të zemërimit, stresi është rritur shumë, frika gjithashtu, dijen të shqetësuar gjatë gjithë kohës, ka arritur një stad më të lartë në nivelin psikologjik, në shqetësimet psikologjike. Jep efekte negative izolimi nëse zgjat për një kohë të gjatë? Patjetër kur e tejkalon masën, kufirin e një izolimi të paracaktuar, sigurisht që fillon të sjellë shqetësime, por më tepër shqetësime sjell kur individet nuk e dinë se kur do mbaroj ky izolim. Pra nuk ka një afat të caktuar se deri kur do jemi këtë gjendje. Pra janë të papërgatitur për të llogaritur një kohë caktuar për përballimin e situatës karantinës. Nga komunikimet e vazhdueshme që kemi me qytetarët, cilat janë problematikat që ata nxjerrin më tepër? Çfarë i shqetëson më shumë? Friga, sigurisht, pasiguria. Ndjehen të pasigurt për jetën e tyre, ndjehen të pasigurt për mbarvajtjen dhe për ecurinë dhe për të ardhmen, po humbasin shumë si nga çështjet personale të tyre, po ashtu edhe ekonomike dhe familjare, ndjejnë kaos, po prishet gjumi, po prishet rutina ditore, po humbet durimi. E kuptoj. Mirë, ndërkohë çfarë mund të bëjmë që këtë izolimin, këtë qëndrimin e gjatë në shtëpi ta kthejmë në diçka pozitive, ta shfrytëzojmë pozitivisht? Me aq mundësi sa kanë, njerëzit e caktuar, sepse e kuptoj që pasi ka kaluar gati një muaj, është e vështirë, ndoshta edhe këshillat kalojnë dhe nuk ngelet asnjë gjë nga ajo, por gjithsesi për njerëzit të cilët na ndjekin, për t'i dhënë disa ide si mund ta kalojnë bukur këtë kohë. Është pak e vështirë të arrish të fokusohesh, se ky është problemi më i madh. Personat që janë në këtë situatë, në gjithë botën, fatkesisht, janë në një kaos, pra kanë të vështirë të ndajnë ose të racionalizojnë, të kanalizojnë mendimet e idetë tyre për ta bërë produktive këtë kohë. Ata që janë kanë dalë ose që kanë mundur, sigurisht e kanë përdorur këtë kohë për të ndjekur kurse të reja online, të cilat në shumicën e universiteteve në botë ofrojnë palat, apo mësimin e një gjuhë të huaj, apo diçka tjetër. Por po flasim që jemi në një nivel që shumica popullatës po lufton për mbijetesë, për ushqimet bazë. Pra jemi në një fazë që shumica po lufton për ushqimet bazë. Dhe kjo bën më të vështirë situatën. Sigurisht, sepse nëse nuk ke ushqimin, atëherë ti nuk është se mendon për diçka tjetër. Mendon dot më pozitivisht, e kuptojnë. Mirë, po gjithsesi, ne do t'i themi disa ide të mira se si mund ta kalojmë kohën bukur. Për mos thënë vetëm tone realiste, po të cilat janë me konotacion pak pesimist. Sigurisht nuk do doja të përsërisja kolegët e mia që tashmë i kanë dhënë këshillat se si mund të ta përballojnë apo ta stimulojnë kohën e tyre. Do të ndalesha pse ne kemi kaq rëndësishme dhe pse vazhdimisht mundohemi të japim këshilla për ta përballuar në mënyrë të shëndetshme këtë situatë. Sepse kemi të bëjmë me shëndetin mendor i cili, kur nuk është në gjendjen e tij funksionale më të mirë, bën të mundur që të ndikojë edhe në shëndetin fizik dhe bën të mundur edhe në uljen e sistemit imunitar, gjë që ne kemi përmendur shpesh. Për shembull, persona që vazhdimisht e lejojnë veten ose futen në një gjendje të tillë që kanë zemërim të vazhdueshëm, kjo gjë do psojnë mëlçin. Persona që janë në pikëllim, në një zi, do psojnë mushkërinë. Shqetësimi do psojnë stomakun, stresi do psojnë zemrën dhe trurin, frika do psojnë veshkat. Prandaj është rëndësishme që të pushtojmë vëmendje edhe shëndetit mendor,
duke u munduar, ne kemi ofruar dhe seanca online falas. Urdri psikologut po e bën këtë. Unë së bashku me kolegët e mia, çdo të diel ofrojmë seanca terapeutike falas, jo këshilluese. I ftojmë qytetarët që të marrin pjesë të kujdesen, që të arrin një balancë të mendimeve të tyre. Është mirë që të programojnë kohën e tyre ditore, pra vlen një farë programimi, që të kenë një motivim, të ndaj ditën nga mëngjesi dreka dhe darka, të kenë disa aktivitete angazhuese të vogla të që bënë në shtëpi. Mirë është përdorën base dhe çfarë përdornim dikur kur ishim në të vegjil, që punonim vetë lodrat, kuklat, apo lojrat me fëmijët tanë, për ata që janë familjarë. Sigurisht, lojrat që shërbejnë për stimulimin e mëndjes, si që shahu, fjalkryqet, është mirë përdorën këtë periudhë, është një mënyrë e mirë për të zënë dhe kohën. Vlen shumë frymëmarrja, një frymëmarrje që ta ndjesh se po mbushesh me frymë, pra që realisht po mbushesh me frymë. Ndjekja e emisioneve ose ndjekja e gjërave produktive, siç e përmenda pak më parë, të kurseve apo të gjërave që na arrisin që kur të dalim nga këtë situatë mund t'i përdorim për të mirën tonë dhe për të ecur përpara në jetë. Mirë, Adelina, gjatë gjithë kësaj kohe, të gjithë edhe mjekët edhe ata të cilët janë duke ndihmuar nga afër situatën, bëjnë thirrje për të kujdesur për shëndetin mendor. Kush mund të marrë të telefonoj dhe të marrë ndihmë online? Pra, sepse kam përshtypjen një pjesë e mirë e qytetarëve të cilët na ndjekin tani mund të kenë probleme me gjumin, nga qëndrimi gjatë në shtëpi, mund të ndjejnë ankth, mund të ndjejnë pasiguri. Janë të gjitha persona të cilët mund të marrin telefon dhe nëse dikush merr telefon dhe thotë kam ankth, çfarë i thoni? Sigurisht, të gjithë personat, të gjithë popullata, psikologët janë vendosur në dispozicion të gjithë popullatës, gjithashtu ka dhe psikolog të mirëfillt që janë vendosur në dispozicion të mjekëve dhe të infermierëve, sepse dhe ata kërkojnë, duan ndihmën tonë dhe duhet t'ia japin ndihmën tonë. Të gjithë personat që gjatë kësaj periudhe kanë zhvilluar simptoma ose ndjejnë simptoma shqetësimit tek vetja e tyre, të telefonojnë sepse për te telefoni do jetë një psikolog që do arrit të ndihmoj, të këshilloj se si ta qetësoj veten, ta menaxhoj këtë situatë dhe t'jap disa këshillat për të ecur përpara. Si tek urdhri i psikologëve, si tek organizatat e tjera që është Mental Health Albania, EMDR Albania dhe shumë shoqatat e tjera po ofrojnë këtë online service, këtë shërbim online falas për popullatën. Ju arrini ta kuptoni, Adelina, gjatë një komunikimi online nëse një pacient thjesht është në gjendje stresi, në gjendje ankthi, në gjendje paniku apo ka është prag depresioni apo ka probleme me depresionin. Pra bëhet kjo ndarja midis pacientëve, le të themi që flisni? Patjetër, sepse në telefonatën e parë bëhet një mini intervistë nga ana psikologut për të listuar simptomat që sjell personi dhe për të kuptuar ku është gjendja e personit. Pra nëse kjo gjendje në cilën ndodhet aktualisht është si pasojë e situatës dhe izolimit apo është diçka e mbartur që më herë që nuk është trajtuar asnjëherë. Rastet nuk janë të njëjta. Shumica e telefonatave kanë qenë realisht rastit të mbartura, dhe më thonë, persona me shqetësime të më parshme të shëndetit mendor, të pa trajtuar asnjëherë, pra persona që nuk kanë shkuar as tek mjeku, as tek psikologu asnjëherë në jetën e tyre. Dhe kjo situatë i ka agravuar edhe më tepër gjendjen. Kjo është e vërteta. Mirë, sepse mesatyrat të cilët na ndjekin sot, mund këtë persona të cilët përveç izolimit të gjatë që jep efekte edhe në kushte normale, mund të kenë një punë të humbur, mund të kenë një biznes i cili rrezikon të falimentohej, mund të kenë detyrime familjare të tjera të cilët duhet përgjigjen, mund të kenë probleme dhe realisht edhe brenda familjes dhe ka një konglomerat, le të themi, problematikash të cilat ata i mbartin në një situatë ku duhet vetëm të qëndrojnë në shtëpi dhe nuk lëvizin dot asgjë, nuk bëjnë dot asnjë gjë. Sigurisht. Nuk është për të ngushëlluar, po gjithsesi është një pikë për të kapur, se kjo gjendje, këto që sa po përmendet, këto pika, i përkasin të gjithëve. Pra, është për herë të parë mbase në historinë e njerëzimit që kjo situatë prek çdo lloj shtrese të shoqërisë dhe sjell të njëjtat pika problematike në ekonomi, në familje, në shëndet mendor dhe në gjithçka tjetër. Por ne jemi qenie reziliente, pra ne arrim ta superojmë një gjendje sado e vështirë të jetë.
sa do e rënd të jetë. Pra ne dim dhe mund të arrim këtë, që në momentin që dalim nga kjo gjendje, ti rikuperojmë këto humbje që kemi pasur. E rëndësishme është që deri në atë moment ne të mbetemi në jetë, ne të jemi mirë me shëndetin tonë. Çdo gjë më pas ne në mund ta risjellim. Me hapat nga dalt, por mund të arrim këtë gjë. Nuk është e rëndësishme këtë moment të bendojmë shumë për humbjet, se gjithë po humbasim, e vërteta është se të gjithë po humbasim, por ta superojmë dhe ta arrim atë stadin tjetër kur të dalim nga karantina, të jemi këtu, të jemi akoma në këtë botë, dhe atëherë mund të mendojmë se si mund të rikuperojmë humbjet që kemi pasur dhe se si mund të vazhdojmë jetesën në një formë tjetër, mbase më të mirë, mbase më të shëndetshme, mbase më të kujdesshme, duke mos i marrë të mirëqëna gjërat që aktualisht i kemi dhe i kemi pasur deri tani, po mbase si kemi kushtuar atë shumë rëndësi, sa po e shohim tani, që është familja dhe njerëzit e afërt. Mira, Adelina, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje me Skype, të uroj ditë sa më të mbarë dhe punë të mbarë edhe në vijim. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim, faleminderit. Mirë, ne do të ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi sërish në studio me të tjera lidhje me Skype.